Përshëndetje të dashur nxënës. Po takohemi sërish në lëndën e gjuhës shqipe nga unë arsimtarja shqipe Gashi Rama. Nxënës së dashur, gjatë kësaj ore do të zhvillojmë njësinë mësimore që ka një lidhmëri me njësinë që kemi mësuar nga ora e kaluar. Pra, ka të bëjë me kuptimin leksikor të fjalëve, kuptimin parësor dhe kuptimin dytësor. Pra, rezultatet e të nxënit për orë mësimore janë: lexon tekstin e dhënë, analizon subjektin e përallës, dallon personazhet e përallës, ndërsa si fjalë kyçe kemi kuptimi leksikor, kuptimi parësor dhe kuptimi dytësor. Nxënës të dashur, i hapni librat faqe 57. Nga ora e kaluar, ju kujtohet nxënës të dashur çfarë ishte kuptimi leksikor. Pra, kuptimi leksikor është vetë kuptimi morfemës apo fjales bazë që shprej diçka dhe përbën anën më thelpsore të fjales. Po si ndahet kuptimi leksikor? Kuptimi leksikor ndahet në dy grupe apo në dy pjesë, pra në kuptimin parësor ose të drejt për drejt dhe në kuptimin dytësor apo të figoshëm. Ç'është gjuha e drejt për drejt? Gjuha e drejt për drejt është gjuha e cila i përdor fjalët në kuptimin e tyre të parë, në kuptimin e tyre të sakt. Kjo gjuhë është karakteristik për gjuhën e shkencës, gazetarisë dhe për fusha tjera të përdorimit të gjuhës. Ç'është kuptimi parësor ose i drejt për drejt? Kuptimi i drejt për drejt i fjalës është kuptim parësor që ajo fjalë shpreh. Për shembull, në fjalin e dëgjova me vesht e mi. Fjala vesht është dhe në kuptimin denotativ, ose parësor, pasi u referohet drejt për drejt organeve të dëgjimet. Kur bëhet fjalë për një gjuhë të figoshme? Kur një shkrim shkon për te kuptimeve të vërteta, atë sakta të fjalëve, bëhet fjalë për një gjuhë të figoshme. Gjuha e figoshme është përdorimi fjalëve apo shprehjeve që kanë kuptim tjetër nga i që themi në të vërtetë. Ajo po mbytet në një det pikëllime. Pra, kemi figurën stilistike metafor. Ai është i shpejtë si pëllumbi. Kemi një krahasim. Ajo jetonte në zinxhir. Është, pra, zinxhiri është një simbol i shtypjes. Por, ç'është kuptimi i figurshëm? Kuptimi i figurshëm është kuptim dytësor i fjalës, që sugjerohet ose nënkuptohet. Për shembull, në fjalin i vari ose i uli veshët, fjala veshët është dhënë në kuptimin e figurshëm dytësor. Pasi, në këtë kontekst, nënkupton diçka që nuk mburret me të, nuk shet mend më. Fjala, përveç kuptimeve të drejt për drejta, ka dhe kuptime të figurshme. Fjala faqe, përveç se në kuptimin e saj të drejt për drejt, për të shënuar objekte të realitetit, përdoret edhe në kuptimin e fjalëve pamje, nder, cip, e tjerë. Për shembull, janë ndryshuan faqen vendit, ka faqe ai, e tjerë. Kemi edhe raste kur disa fjalë kanë më shumë kuptime se kjo dukuri, dhe dukuria e tillë quhet polisemi. Për shembull, fjala besht është fjalë polisemike. Kjo fjalë në fjalor ka 13 kuptime. Ne po i marrim disa prej tyre. Në kuptimin e parë është pjesa e zgjatur në fund të kurrizit të kafshëve që është e lëvizshme dhe zakonisht e mbuluar me qime të gjata të kafshëve të mëdha. Bisht kali, bisht dhelpre, bisht i qenit, bisht zogo, bisht i peshkut, e tjera. Ndërsa, në kuptimin e dytë, është një pjesë e hollë që bashkon gjethen, frytin ose luljen me degën a me kërcelin e një bime. Bisht i gjethes, bisht i dardhës, do të thot ose i mollës, i kungullit, i shalqirit, e të tjera.
e kaput me gjithë besht, i përdredh bishtin, heq bishtat e tjerë. Në kuptimin e tret, pjesë e një vegle a një mjeti shkopi ngulur në një pjesë tjetër, a i mbërthyer me ta, ose pjesë e zgjatur që shërben si dorez, bisht druri, bisht i lopatës, i shatit, i kazmës, i qekanit, i kosës, i draprit, e tjerë, ose bisht qadrës, bisht i pendës, bisht i tiganit, bisht i lugës, bisht i gjezvës, bisht i fshesës, bisht i kandarit, bisht i lahutës, bisht i gjethit, e të tjera. Pra, në kuptimin e katërt, fjala besht është zgjatem në pjesën e fundit ose të artës një sendi, që zakonisht vjen duke ngushtuar pjesë që varet prapa a anash si rep, shtojtëse për zgjatur a e për dredhur, bishti aeroplanit, bishti kometës, bishti balonës, bishti malit, bishti mustaqeve, bishti anijës, bisht qepe, preshi, hudhre, gjethet e qepës, të preshit, të hudhrës, e tjerë, bishtat e shkronjave, fustan me bisht, sy me bisht, yll me bisht, bised, komet, e she, ose e vjedh me bisht të syrit, e tjerë. Në ngjasht, ripi zgjatur toke, brenda në det, ose në liqen, bishti prallës, gërshet, flokësh, bishtalec, tu flokësh, mban, bishta, prehu bishtat, imbledh flokët, bisht, e të tjera. Ndërsa në pjesën e 7 e kemi do të thot pjesa fundit e diçkaje vend në fund të diçkajes, fundi, bishti arës, bishti urës, bishti fshatit, bishti trenit, bishti vargimit, do të thot i karvanit, i kolonës, i qetës, i turmës, e tjerë. Në bishtë krevatit, në bishtë natës, në bishtë bisedës, në bishtë jetës, në pleqëri, e të tjerë. Në tet e kemi shtojtës e paparashikuar dhe e tepërt që paracitet për të ngatruar një pun ose për të shmangur një detyrem, pra është një trilem, diçka e pa qenë, që shtohet me një qëllim, pun me bishta, nxjerr ose ngjit bishta, i vuri bishtat prapa, dalin bishtat, kërkon të bishta, i gjeti një besht, ka bishta prapa. Ai që ndjek dika në mënyrë të verbër, pra këtu ka rast kuptimin e verbër, ai që hiqet zvar pas dikujt, merr të besht me vete, bëhe i bishti tjetrit. Pjesa e 10 do të thot rreth kuptimit të fjalës bisht është pjesë e papërfunduar e një pune ose një detyre, diçka që ka mbetur pa u përfunduar, la bisht pas, mbetën ca bishta e disa të tjerë. Mirë po, përveç fjalës bisht që kishte 13 kuptime në fjalor, ka edhe fjalë të tjera të cilat janë për shembull me kuptime të shumta, si që është për shembull fjala re, është fjala për reshio, re, do të thotë re nga kali, re, dre, e pa përdorur, e re diçka, dhe re, ore, ore, nga dialektoria, me ty re, po flas, i kre, po të them, e tjerë. Pra, kjo ishte sa i përket kuptimit leksikor parësor të drejt për drejt dhe dytësorës e të figoshëm, ndërsa për detyr shtëpi e nxënës të dashur ju mbetet faqe 34 në fletore pune të plotësoni ushtrimet tuaja. Kaq ishte për sot nxënës të dashur, shpresoj se i kuptuat këto që i shpjeguam së bashku, mirë mbetëshe.